Mirëdita të dashur nxënës. Nga lënda e gjuhës Shqipe, sot do të flasim për kundrinorin, rezultatet e të nxënit për orë mësimore. Tregon me se shprehet kundrinori. Dallon llojet e kundrinorit. Përdor drejt kundrinorin. Fjalët kyç, kundrinor, kundrinori drejt, kundrinori shdrejt. Burimet, gjua Shqipe 6, faqe 103, botimi Dugagjinit dhe gjua Shqipe 6, faqe 250, botimi Albasit. Rikujtojmë. Sintaksa është ajo pjesë e gramatikës që studion mënyrat se si bashkohen fjalët në fjali dhe fjalit ndërmjet tyre për të shprehur mendimet. Me fjalë të tjera, ajo përshkruan tipat ndërtimor a strukturor të grupeve të fjalëve e të fjalive, na i mëson veçoritë e përdorimit të pjesëve të ndryshme të ligjëratës e të tjera. Gjymtyrët e fjalisë përbëjnë një njësi sintaksore më vete, edhe këto kryej një funksion të caktuar në fjali. Si pas funksioneve sintaksore që kryejnë në fjali, dalojmë gjymtyrët kryesore, si që janë kryfjala dhe kalzuesi, dhe gjymtyrët e dyta, kundrinorin, përcaktorin, ndajshtimin, rrethanorin. Kundrinori. Sot do të flasim pra për kundrinorin. Kundrinori është gjymtyrë e dytë e fjalisë. Ai zakonisht varet nga folja dhe vihet në atë rast që e kërkon gjymtyra prej së cilës varet. Ai shprehet me emër, pa parafjal e me parafjal. Me përemër, me trajt të shkurtër të përemrit vetor, me grup emror. Lexojmë fjalin. Populli shqiptar po e ndërton me sukses demokracinë. Kë po e ndërton me sukses demokracinë? Kemi kundrinorin demokracin, shikone me ngjyrë të kuqe, dhe është i shprehur me emër. Atë e pan në mëngjes. Shkojmë pyetjen drejtuar foljes. Kë e pan në mëngjes? Atë e. Kemi për emër dhe traj të shkurtër të për emrit vetorë. Atë e shikoni prapë me ngjyrë të kuqe, është e dashur nxënës. Dhe fjalia e tretë, ai çdo ditë zgjidhte nga një hall. Çfarë zgjidhte? Nga një hall. Kemi kundrinorin nga një hall të shprehur me grup emror. Kundrinori u përgjigjet pyetjeve me përemra pa parafjal e me parafjal. Kë, cilin, që, çfar. Kujt, cilit, cilës. Dhe pyetjet nga kush, nga se, me kë, me se, me çfar, për kë. Mua më ftuan në festival. Kë e ftuan? Mua më. Kemi kundrinorin e shprehur me përemër mua, me trajtën e plot përemrit njëherë dhe trajtën e shkurtër më. Mua më. Nëna dhe gjyshja i përshëndetën, i përshpëritën njëra tjetrës dhe pastaj ngulën sytë në mua.
Kujt i përshpëreten? I përshpëreten njëra tjetrës. Kemi kundrinorin njëra tjetrës dhe trajten e shkurtër i. Po ashto, kë ngullën syt pastaj, kë ngullën pastaj syt. Kemi kundrinorin të shprehur me emër syt. Këtë në këtë fjali kemi kundrinorët njëra tjetrës, trajtën e shkurtëri dhe syt. Shembulli tjetër. Ndoshta ishte duke menduar për tim atë. Për kë ishte duke menduar për tim atë? Është kundrinori për tim atë i shprehur me grup emror. Sipas kuptimit dhe formës së shprehjes, kundrinori është kundrinori I drejtë dhe kundrinori I zhdrejtë. Djali dalloi këmishën e bardhë mbi trungën e kalbur. Kë dalloi djali? Këmishën e bardhë. Kundrinori është këmishën e bardhë. Kemi kundrinor të drejtë të shprehur me grup emror. Fjalia tjetër. Ai kishte humbur rrugën. Kë kishte humbur rrugën? Kundrinori rrugën, kundrinori drejt, I shprehur me emër. Kur u përmend, ndjeu lotët mbi faqe. Kur u përmend, ndjeu lotët mbi faqe. Kë ndjeu lotët? Lotët është kundrinori, po ashtu edhe këtu I shprehur me emër. Ai u dha krave dhe lëshoi këmbët poshtë. Ai u dha krave dhe lëshoi këmbët poshtë. Kemi kundrinorin e shprehur me emër krave, kundrinori zhdrejt, pastaj kundrinorin këmbët, kë lëshoj, kundrinori drejt këmbët. Kundrinori zhdrejt mund të jetë pa parafjal dhe me parafjal. Pra, kundrinori zhdrejt mund të jetë pa parafjal dhe me parafjal. Të gjithë I dhanë për krahje këti aksioni. Të gjithë I dhanë për krahje këti aksioni. Shikoni, e kemi hjezuar me ngjyrë të kuqe, I, edhe këti aksioni. Trajta e shkurtër e për emrit vetor I dhanë, dhe këti aksioni grup emror. Pra, kundrinori zhdrejt pa parafjal. Ne I sollëm mësueses lule. Kujt I sollëm lule? Mësueses. Është kundrinori shprehur me emër, një herët e trajta e shkurtër e për emrit I. Shpina ju përplas me tokën dhe djali e kuptoi se kishte mbërritur në breg. Shpina ju përplas me tokën dhe djali e kuptoi se kishte mbërritur në breg. Me kë ju përplas shpina me tokën, kemi kundrinor të zhdrejt me parafjal. Pra, me tokën kundrinor të zhdrejt me parafjal. Këngët më të bukura janë thurur për nënat. Këngët më të bukura janë thurur për nënat. Për kë janë thurur këngët më të bukura? Kemi kundrinorin për nënat. Kundrinorin e zhdrejt me parafjal, pra. I shikut, pra, të gjithë shembujt të dashur nxënës, patëm kundrinor të drejt,
Kundrinor të është drejt me parafjal dhe kundrinor të është drejt pa parafjal. Shikone, kundrinori ndahet në kundrinori drejt, kundrinori është drejt. Dhe kundrinori është drejt ndahet në kundrinori është drejt pa parafjal dhe kundrinori është drejt me parafjal. Të dashur nxënës, kjo ishte njësia mësimore kundrinore. Miru pafshim e suksese!